Miqtë Publialb, për shëndetje do t'jemi përsëri së bashku për t'ju njohur me horoskopin dhe parashikimin e yjeve përkatësisht për muajin Tetor 2022. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Binjakët. Për ju të dashur binjak, tetori do mund të jetë një muaj i rëndësishëm për ju sa i takon zhvillimit financiar dhe familjar. Jeni gati për të zgjidhur dokumente të ndryshme në lidhje me paratë apo dhe pronat që janë të rëndësishme për shtëpinë apo dhe familjen tuaj. Do mund të merrni para nga një institucion shtetëror ose gjykat përmes shitjeve, qirave, kredive apo dhe më tepër. Jeni kujdesshëm në punën tuaj ose në marrëdhëniet e bizneset me kolegë të rinj, klient ose partner biznesi. Ju mund të merrni një ofertë false dhe ju mund të nënshtroheni mashtrimit, manipulimeve ose dhe veprimeve të tjera të pakëndshme në vendin tuaj të punës. Ju mund të keni problemet më të zakonshme me njerëzit nga cilët vareni në një mënyrë apo dhe nga një mënyrë tjetër. Mund të krijoni vetë probleme duke ndërhyrë në një situatë ku përfshin njerëz që nuk i njihni mirë. Në tetor do mund të prisni të merrni një mundësi të re zhvillimi apo dhe zgjidhni problemet e vjetra me ndihmën e njerëzve që deri tani nuk ju kanë ndihmuar. Edhe në fakt gjatë këtij muaji do mund të keni mundësinë të merrni ndihmë apo dhe mbështetje nga njerëz të cilët nuk janë miqtë tuaj dhe madje mund të jenë të huaj. Në tetor do mund të befasoni nga lajmet apo ngjarjet në lidhje me një person nga familja juaj. Surpriza mund të ketë bëjë me një lajm për një fejes apo dhe martesë. Gra do mund të kenë një muaj të favorshëm për të udhëtuar. Burra do të jenë në më dyshje dhe të pasigurt për veprimet dhe vendimet e tyre.